Infrastruktura rrugore në Durrës mbetet një nga shqetësimet periodike të qytetarëve. Ky problem haset si në rrugët kryesore, por në mënyrë të veçantë në ato dytësore. Më ndërlikuar paraqitet gjendja në njësitë administrative. Drejtuesi i ndërmarrjes rruga, Alion Hysko, thot për Adrianet se gjatë këtij viti kalendarik do të jepet përparësi rikualifikimit të rrugëve rurale, por në planin e punës nuk janë përjashtuar as rrugët urbane. Plani i punës për vitin 2020 ka të bëjë me rrugët rurale dhe me pjesën urbane të qytetit. Kryesisht vëmendja më e madhe është te pjesa e rrugëve rurale sepse është ka një shtrirje goxhat të madhe në kilometra dhe ka një nevojshmëri emergjente. Ne aktualisht jemi duke pritur bazën materiale që bashkia është duke bërë prokurimet e dhura, do të thonë pjesën e asfaltit dhe inertet. Por kemi një problem që jemi dobët si vetë pjesa e sinjalistikës rrugore sepse në parë të buxhetit bashkia ka parë të arsyeshme që mos planifikojë për si vetë sinjalistikë rrugore për ndërmarrje. Zoti Hysko shpjegon se për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, është hequr nga buxheti zëri që mbulon sinjalistikën rrugore dhe janë lënë asfalti dhe inertet. Deri tani nuk e dim çfarë do bëjmë me buxhetin shtesë, që do bëhet rishikimi i buxhetit në mars, mund na parashikojnë apo jo, por aktualisht deri tani në buxhetin tonë nuk kemi sinjalistikë rrugore për vitin 2020. Për Adrianet, titullarin ndërmarrjes rruga, tregon se cilët janë rrugët e planifikuara që do t'i nështrohen rikonstruksionit gjatë këtij viti. Ne kemi planin për 2020 për të fillu punën emergjente Suks Mandës, që ka nevoj emergjente për investim, për të bërë atë rrugë, sepse është bërë 4 urë. E dyta, kemi rrugët urbanë brenda qytetit, që si që është kryqëzimi rotondi i Kënedës deri te policia, kemi plan të stadiumi, të shkolla në Infrashi, kemi një 2-3 bloqe banimi të lagje nr. 3 dhe të lagja nr. 6, që i kemi marrë nesë ndërmarrje për sipër për të riasfaltuar. Pastaj kemi akset kryesore që janë hyrja Durrësit, na Arvi deri te Curilat, që kanë nevojë emergjente për riabilitim të rrugëve. Zoti Hysko i është përgjigjur interesimit të Adrianet edhe për shqetësimin e qytetarëve në lidhje me gjendjen aktuale të rrugës Telha Çela ose siç njihet rruga e Stanit. Duke pranuar problematikën e krijuar nga mungesa e sinjalistikës rrugore, drejtuesi ndërmarrjes rrugës siguron se do të merren masa për normalizimin e situatës. Barriera, siç e dim, janë pjesë të zërat e sinjalistikës rrugore. Ne vjet kemi marrë masa për të vënë dy pasqyra aty, pasqyra që orientojnë mjetet, dhe nuk arritëm dot që të sinkronizoheshin me njëra tjetrën. Edhe morëm e parashikuar për vit për këtë vit, në buxhetin e 2010-orit që kaloi, për buxhetin 2020-s, e parashikuar të sinjalistika rrugore edhe barriera për rrugën e Stanit. Tani, siç e thash, ne jemi në pritje të këtij buxheti, nëse bashkia na aprovon edhe fillojmë direkt për procedurat e letrave dhe për më tepër materialet. Por që do marrim masa si për seriozisht për këtë rrugë si vjet sepse është burim aksidentesh dhe ka rrezikshmëri të lartë. Ndërsa, përsa i përket rikonstruksionit të pallateve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit, kjo ndërmarrje nuk po kryen aktualisht punime. Aktualisht, në fillim ne fillum. Ne bëm një objekt dhe për momentin e shpezullon ana e bashkisë. Kufizimi i zërave në buxhet për infrastrukturën rrugore në bashkinë Durrës do të vijojë të krijojë probleme edhe gjatë këtij viti kalendarik, si për drejtuesit e automjeteve, ashtu edhe për kombësorët, një situatë që pritet të normalizohet në muajin mars pas miratimit të buxhetit shtesë nga institucioni i qeverisjes vendore.